أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نسألك اللهم علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وشفاء من كل داء وحفظا لكتابك يا أرحم الراحمين استر اللهم نساءنا واستر بناتنا واستر عوراتنا وارحمنا وارحم موتانا واحفظنا واحفظ أحيانا واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين أما بعد فالله تبارك وتعالى يقول إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا صدق الله العظيم دروع الجماعت نزاكو نشت لوسم الله جل جلاله الله مسلمان ونمازن جماس قبول جوبان Elusim Allahun Gjelle Gjelaluhu në filim, në mes dhe mbarim që Zotin e muslimanët jeti pajtuar të mundëson ative rrugën e let për kryrje në obligimeve të Allahu Gjelle Gjelaluhu në mënirën më të bukur dhe më të sinqert që Allahu prej ative të pranon. Salavatet tona edhe selamet e ngrofta i dërgojmë zotriju ton më të dashur Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam te varri ati ma i pastër në të njëjtën kohë familjes ati i grave nënave tona grave të Muhammed Mustafa se kam për qëllim shokove që odheqën rrugën e islamit me ta dhe ndihmuan deri në pikën e fundit në javën e kaluar jemi kap për temën e cila ka të bëjë me kushtin e pesë të islamit me tajin e ibadeteve me ibadetin më të shenjtë me të cilin rrumbullaksohet njeriu i cili me vullnetin e vet plasohet në regjistrin e umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam nëse në këtë muaj i ka kushtet e plotësuara edhe ai këtë obligim për të cilin ne jemi kaps për shpjegimin e tij nuk e aplikon nuk e hudh në fushën e zbatimit ka thonë Umar radiallahu ta'ala anhu men furid alihi l'hajju felem jahujj fela alihi en jemute nasranijen au mejusijen au jehudija nëse në këto mu i njoni prej muslimanve me gjitha kushtet i plotsohet kryrja këti i badeti edhe me dëshir i qëtë jerneqe e qëndis në mënirën e vet edhe nëzjerët për dër një loj arsije edhe nuk e ban këta ka thonë arsë dëmeri së prish pun fare në dek jahudi, nasrani mejusi, ortodox, katolik qëfar doje në desë së prish pun fare për ata kemi ndëgju se shumë njerëz pas dëgjimit të komentit të kësaj fjalie të Omer Milkhatabi radiallahu ta'ala anhu kanë thonë se hoxha e e gërtoj shumë këtë qeshtje jo, i hoxha se e ka e gërtu këta fare a i spjegoj se kjo kështu është e vërtet gjemotit i cili donë me unë zjerë ati që donë me qeni lavdruar për punën e pakryr edhe ati që donë me qeni arsyshëm ati ku s'mundësh me qeni arsyshëm i kondët me e trash këtë problem me thonë se hoxha shumë shumë e shtremboj këta s'ke kështu inderuar i gjemot një shtet për të cilin shtet ti je shumë i bindur edhe dashurin e ti shteti për të mbrojt e ke në zemër
e donë më madhejnë tënë, e donë shumë, atë shumë sa që, vetë vetëja yte të thotë, jam gati me fliju për te, në çdo sekundë kur ta lipe nevoja. Kështu thua, edhe kështu i ke bindje se e banë me të vërtet nevoja si ta lipe, në çdo vend ku të lipe, shteti jetë jati, po të jetë djekë, thëjmë ne, nëse një punë e ka lipa i prej ti e ti s'ke ndodha ti, e ka kërku prej ti e ti për fat nuk ke ati, e të metë zhikë pëse s'ke e prit rastin qëtër. Qaj shteti dashur që ti e dënë shumë, edhe i je ati lojal derin pikën e fundit, të mirat e ati shteti nuk i shfritzën për pak e për shumë, po i len shteti mu forcu, nuk i adën ati po shtetit keqen fare sa ashi joti, qaj po shtet le vend në vend me rujt di orë një magazë. Ta ka bo e malet me rujt një vend të shenjta ati po shteti, e ti qato di orë shkon bjen me fjetë, shkon bjen në gjumë. A i shteti kur të malkoj e të thëtë, kështu të thëtë, e që shti pra, masi këto di orë nuk u gjete këtu ku u dashtë pra, a i të thëtë që shti moti edhe më smekon kur s'prish punë, edhe më smekon mu e joni s'prish punë. Në këtë kontekst, në këtë kod i Umar ibn al-Khattab i tha, e nëse e ke haxhin farz do tre muaj, edhe ti dëmthush gjithmonë se unë jam i këti i badeti, unë jam rob edhe jam argat, jam shërtor, jam antar i këtive pas kushteve, edhe atë dit që ta mundësoj zoti, do në me unëzirë me një mënirë bjenë gjumë, tha Umeri që shti që fare dush disë. Se sa shme rëndësi fare, e po mirë, kur raj zilja ku keve? Raj zilja me hinë mësim, ti si shati, raj zilja erë mësu si hini, ti si shati, e pastaj erë dhe ma vojnë kur raj zilja me dalë, qantën se kishe morë me vete, librat si kishe me vete, fletorët si kishe me vete, vizorët, dëtirat si kishe bote shpia, e masi pra në orën e mësimit, edhe ate në orën e hartimit të lajmruar prej mësuzit një javë për para, se në javën qetër në orën e parë kemi hartim, e ke ik prej orës hartimit, e qfar në zonë si je, e pasit dusht taj mësuzit të shkoruj derat të mfalni, si dusht shkoruj pra delet të mfalesh, si dush shko pra 300 të mfalesh, këto janë fjalë të egra që i hoxha nuk i folin kursi, po ato njërës që derdhin diturien e vetë dhe spjegimin e bojnë, rënjësisht islamit dhe kushteve ati, mundohen gjemotit vetë me afru kushte këtë të mfalni, argumente binë se pa të cilët nuk ka mundësi me bisedu mas ative mra pa mo, edhe mas kësaj, mas gjitha aktive, njonit e shpia vetë shkon, edhe disa është mu i në Shawal, mu i Shawal është i haqit, mu i Dhulkada është i haqit, mu i Dhulhijja është i haqit, u dhe është qelë, vetë anë shëndosh, parët i ka, nonën e ka, babën e ka, asë janë kushtë mi pas, islamin e ka, rrugën e ka qelë, shtëpijën e ka, të veshër e ka, borgën nuk ka, gjitha këtë i ka, edhe a i tash e ka, vaktin me shku me u registru, edhe me unis për në haqë pa diskutim që të rëfare, janis me gjithë kushtet qera, janis me gjithë kushtet e formimit të rrugës për shtrimin e asfaltit të rrugës që i pithojnë me krivina, rrugën me laqe prej të cilës dënë me unëzirë dhe thotë kështu, po, këto shka po i thotë hoxha unë e kejtë po i pranoj, do me thonë jam musliman, zdalë piksoj, këto shka po i thotë hoxha leqi po i pranoj, po i ka me venë, do me thonë me avërtetu hoxës dijen, pak se ka metë pa uvërtetu, edhe për qatë vull ka metë, si mës tjetë që ajo vull, po jetë pa vërtetu ajo vull hitë si duhet hoxës, asë një kashore, fare si duhet hitë, se e vërteta dihar nuk vullosët. A njëri që ka një pasaport në dorë për me ulltu jashtë, a i nuk shkonë se hardë venë në pushime dhe dale, e më shumë në një vull se po du me shku. I thojnë ato a gjë kërë e kimi dhonë, këtë pasaport i kimi ra një vull. Kja është argument edhe dokument shteti i vullosur. Ska nevoj me vullosë, mu hetë, shko eja. Ki gjanë faktët, nëmë qerat këto. Nusën e kam të zanëme, kam një nusë të zanëme. Qetëri e kish një fakt e kish një qikë të zanëme. Njoni ka nusën e zanëme, qetëri ka qikën e zanëme. Njoni kishtë e babën spital, a i qëtri poprit ke menzirë për spitali. Njoni prazare mësë poprit më usmuhe nëse halasa i smut. Halas jam i smut, poprit i më usmu që do dita.
e më nxerr prej këtij udhëtimi. I nderuar i xhamat, o musliman, ata njerëz në këtë din që kanë dëshirë më nxjerr, ku i ngjajnë ato? Do t'ja ofroj një shembull shumë të thjesht, edhe ata shumë të kuptueshëm për njerëzit të cilët nga shembujt kuptojnë. Ai që don më nxjerr masi ti bëhet një ibadet farz, i ngjan atij njeriu që i ka borx dikujt. E borxhlirën kur ta takojnë në rrugë hin mas një lisi. Hin mas një lisi. Ai mas një lisi trashë kanë fjalën. Në të vërtet, duke u thell ai borxhlia, ai shikim i dhon borx, edhe ki sellet mas lisi që deri ta kthej ai shpinën, ki mos ta shohë. Në rregull. A boni mirë ki? Po. Se pa ai njeri. Kjo është e vërtet. A ban që këtë njeri me ul me një karrik e me apo vetëm një pyetje? Ti që u mshashe mash lisi, lisin mes mu e ka dhe në mes ti e su pa. A din me na tregu pite shpina jote e tanës, a ka pas lisa? Sa të kanë pa prej mas shpine pi maton, se ti këta ke zonë, nëjse lisi ta ka zonë, po maton me shka zune pi mas shpine, kejt hapsina ashtë qelë janë të të pa ti. Ke gjithë bota ashtu të po. Allahu Gjellë Gjellaluhu që së meriton me u diskutu për që jetë para ati, a i po të shef se ti po donë me ikë. A i po shef se ti për mësë më shkun haqë, po gjonë arsijet mykta, po gjonë arsijet krymta, se ti qenke shpijen e paske pa gjoma, e paske shti shpijen pa li, e paske ti nusën pa morë, e paske ti qikën dhanme, këto janë arsijet mykta. Allahu Gjellë Gjellaluhu nuk në tha neve pra, janë 12 mujt haqit. A i tha janë të haqit 3 muj. Në mujnë Shawal në të cilin jemi, Dhulkade pas këti edhe Dhulhijxhe pas tjetrit, tha këto janë ato. Nëse je musliman, edhe kushtet të cilët i ka fenomenalizu, haqit shumë bukre dhe i latë, jeshta të qeta dhe të qarta, nuk i ketë plëtsuara dhe nuk shkon haqit, tha Omeri shka të dush ban të anena. Kështu tha, shti shka të dush ban mo. Inderuar i gjëmat, haqi ashtë i badet, i pest, kusht, jo i badet, vetëm i badet e lukri, pa është kusht i plëtsimit, kusht i pest, mbi të cilin rrin islami. E rëmën, disë shfaret dush, spri shpun fare, banë me zonë dekja shfaret dush. Për mbërëndësit e këti, i badetit madhë, për mbërëndësit e këti, unë thamu le mot janë nema, ashtë e pa mundur, i thash një atë disa fjalë një emision të radios për atë disa notëve në lidhje me udhëtimin e haqit. I nderuar i gjemat, njerëzit do të shkojnë me siguri. Allahu Gjelle Gjelalu ja u bëf let e kam për qëllim këtu kur jam disa spjegime shumë të thjeshta në lidhje me udhëtimin prej haqit, prej shpijës dhe të dera qabës, shumë thjeshta, a dhe të kuptush me unë mendoj kështu spaku. A i besimtar i cili qohet me shku në haq edhe intereson prej shpijes e dherë të dhera qabës qka me pa dhe qka mës me pa në rrug gjatë ullëtimit mes hotelit edhe vendeve të ibadetit qka pa në rrug edhe qka spa, a i njeri i njën shumë ati personi i cili a që prej shpijes vetë sot edhe ka ardhë me falë namazin e gjumohës në pëqan në qofti vendit apo qofti misafir edhe prej shpijes vetë ashtë interesu në rrug që ki bander ka pas vejt me qenë pak ma i gat, unë që dit në pse këtë bander e ka nu që ka të hol që këtë plepin me paskon këtu prish ke pun për mës me paskon a konë më mirë e pse le pa filonit bashkë qështi me ka përci për s'ka i tudhës ki qeni filonit pse dul nuk rruga këtu a dash me konë ma pa grepa e pse ki uj këtu pse këtë përlo që këtu indresuar për pun shka s'jan të lidhën me ultimin ati. A i që ja që sot me falë namazin e gjumos këtu. Qka ka a i për qëllim? Qka i intereson ati? Ati i intereson pra prej vendit ku dafën këpucët e dirit mathën ato qka do të banë mrenda. Në haqë ku shkon, farës guzon me interesu se shka ndodhi për u. Qka i tha ki filoni ati filonit. Qka deshti ki ti thot ati filonit. Qka blejti edhe ki shka shiti këto s'jan me muhim edhe s'jan me rëndësi fare. Me rëndësi fare qka është pra? Me rëndësi janë shfare që ti. Ta banjsh një jetë se i ke kushtet e si veme edhe je musliman ta krish kushtin e pes pa t'interesu punët jashta stadionit, pa t'interesu punët jashta vijes autit fare se do për përla në stadion a do për japin gola në fush.
Kështu po luan lojnat në këtë botë. Do po bojnë hajgara, atje po i shkoqin këmishat, e do po fitojnë, do po japin gola. E cëllëja është qëllimi? Qëllimi është që në stadiumin e lojnave të bukura, të cilët në islam i badet e kanë emnin, me qenë të ati mrenda për brenda, mirë i studiuar dhe i rajosur, edhe i ditur se çka është prej teje e kërkuar në atë rast. I ndëruar i gjemot, Allahu Gjelle Gjelaluhu në Kurani Kerim, ka thonë, inna awwala bejtin wudi alin nas, lëllëdhi i bibekkata mubarakan, e shpije shtëpia parë, për rari për me vu balin tokë, për adhurimin Allahu Gjelle Gjelaluhu vu në Mekka. U përdor në ajet fjala Mekka, shpat Allahu për qëllim që e përdori fjallën Mekka, dhe thëtë, për mës me mund më, gjithë njerëzia me ullë edhe njëherë, për formimin e një konsenzusi për ndrimin e vendit. Ska mundësi, sa Allah u tha në Mekka, dhe të thot ashkrimo. Ska mu ndrim vendi, ska mu asban hoxho, që këtë haxhin me avlon këtive shteteve të cilët, janë forcu teknologjikisht e të bojnë një qabe një 700 hektar, e të bojnë me asi lifti, me usin aeroportin e Frankfurtit, i cili lift për toke të banë, jo për petë, po të banë për toke, e të hipi 1 milion njerëz në të fe lifti, e të i selën të avafe mësë bërë gjaje të lovija gjë, s'ka mundësi. Allahu tha, bibak këta, tha, qabja është Mekka, edhe akri për tëri ditën e kiametit. Pse nuk është saltanatit për qëllim, nuk është lifti për qëllim, nuk është për qëllim standardi teknologjikisht, po është për qëllim merit, respekti i vendosjes edhe i vendimit marrë nga Allahu ku me qenë. Kjo a për qëllim. Arritja e pajtimit Allahu Gjelle Gjelaluhu në mënirë që a i donë, për vendin që a e ka caktu. Tha mas kësaj, tha Mubarakën, tha është Mubarak. Vendi ku është ndërtu i pari për i badet, është Mubarak kamet. Do tjetë edhe në armëri Mubarak. Vetëm për dikend nuk do tjetë Mubarak. Për rebelat nuk do tjetë Mubarak. Për njerëz të rebelizuar nuk do tjetë Mubarak. A fjala rebel, kemi spjegu shka ka kuptimin. Tashma shumë formë në këto kohët e fundi që një 7-8 muj, e mdoko se neve bashkë të manë për nabanë. Interesant, fjales rebel mdoko të i dul numri i këpuzve, sa numri i këpuzve tona, sa kamajon i dul. Rebel e kanë përdor për para njerëzit shumë të na kanë thonë një plakë e kemi të shpia me rebe. Ka shumë rebe. Pi fjales rebe rëdhë fjala rebel, njeri me rebe. Fjala rebel në statutet qera do me thonë me dal nga pushteti i filonit. Edhe aji kur s'ka të drejt me të avuem një rebel për të avenësën. Thot po ti masis po më dëgjën muë pra, po del nga pushteti ime dhe regulorët e statutit kushtetutar timit je rebel. Dhe me thonë fjala rebel dalje, me dal nga regullat. Të na njerëzit janë rebelizu kushtetutarisht, mirja kanë bo në disa vende po thonë mirja kanë bo se si janë rebelizu qërë nëbi rebelat. Për atë kanë bo mirë të pëshojnë mësë të vinë men, se kanë temën thonë të këtu. Po u rebelizuan fetarët, kër i drejtu në hoxës pytje, se hoxë, a zban këto 1.000 vetë që po shkojnë haqë, 4.000 markë, bojnë 3 milion markë, a s'po banë me i dhonë prej këti vendi me i hekë e me i dhonë për këtë vendin qëtëra? E pse pra, shka të shkoj isha gjë në atë vendin zalë të ukonë se me shku në lëqin? Kanë thonë qertë mi avan universitetit ato para, a s'po bana? Ja për shembol, për rezikot universiteti, a njerëzit po shkojnë 3 milion pare me i lonë qabe? Maj s'pari që sa shë vërtet se 3 milion pare jesin qabe. Në qabe jesin 5 milion mark, jo 3 milion. Në janarë kjo nuk ashe vërtet, se në qabe jesin 5 milion mark. Se në 3.000 haji, ka diko fera, ka 5.000 mark, bojnë 5 milion mark. Kjo ashe vërtet. Nuk ban. Nuk ban i nderuar i besimtar, nuk ban. A nuk ban 1 milion njërë në lëqin, ka 2 mark, 2 milion mark me ilon dikuna. A zbanë 10.000 markës nuk qanë në ditë e pijë në duhanë me ilonë dikuna. Këto a zbana, këto bojnë 500 shpi, ka 10.000 markë. 10.000 markë në ditë, 30 ditë 300.000 markë. Këto për 10 mujnë bojnë 3 milion markë para, a zbanë me ilonë dikuna.
as ban me ilon dikun ka dimi mark të magjipeve që bir vin me i ratë surlës, as ban me ilon dikuna, as ban me ilon dikun parët e zinxhirit, altonit edhe qistekit edhe të bërlokit edhe të vozit edhe asaj, as ban me ilon dikuna. Po vetëm parët e kushtit pes mbi të cilin kusht islami rrin, as ban me ilon dikuna. E këte këtë metod, këtë logik ne e kuptojmë me kom para se ta kuptojmë me kuk. Veç e shtrim komën, pak edhe antena e komës e kap këta. Se njerëzit kanë disponimin për rënimin e kushteve të islamit, se jo që ju ka met me rak, Allah, Allah, ta ngritin ato një institut me para të haqit. Si kanë ment e instituti fare, ato mas pak të edojnë universitetin. Ato mas pak të edojnë një institut për institutëve. Kjo që shiven, pra, ka mundësit i hoqë, spjegojnë a i neve, ma thjesht, pak që na, katunarski, katunar që ta kuptojmë. Po, njoni e ka vendosë me thonë vullnetarisht, ashhedu an la ilaha illallah, u ashhedu anna Muhammeden abduhu u rasulu. Këtu janë një 6-7 fjalë kejtë. Në regull, që të fjalë hëgjo, sa thu, ashhedu an la ilaha illallah, u ashhedu anna Muhammeden abduhu u rasulu, asban me thonë, kum je kanë më i zonë të di durt me kana, asban mi zavendësume që ta, që kjo si të boje pra banë edhe kjo qetra. Se këtu flitet për kushtet e islamit për bërëse me të cilët kushte nesër lajmërosh para njërzisë dhe Allahut edhe pagush se ti ke qenë jo fe tjetër, po ti ke qenë musliman. Kështu pra për mos me zgjatë për të menqurin, këto ishin argumente bol. Tha Allahu Gjelle Gjelalu, Mubarak, haji, vendi ku bëhet haji, ash Mubarak. I shenjt, edhe i ndershëm edhe i dashur. Ashtë interesant, i shenjt, i ndershëm edhe i dashur. Do t'jetë deri në fund i shenjt, i ndershëm edhe i dashur. Në numër 1 pse ashtë i pastër, në numër 1 pse pranon mrenda vetëm të pastërtit, numërin ti, vetëm të pastërtit. Rasullullah tha me një hadith për qytetin e vetë të bukur Medinë, tha, Medinja, ndëgjoni mirë. E para se të ndëgjoni mirë, pra, hasni të para këtë. I tha për qytetin e vetë të bukur në Medinë, tha kështu me një hadis, tha qytetim i nxjerë të këqit jashtë si shka e nxjerë zjari drishkin e hekurit jashtë. Tashti se cili fshatar këtë punë ka shumë të qartë se umin e plugit kur ta qojë të kovaqë i cili, të kovaqë i cili ka nejnë shi një kohë edhe ajë drishkët mirë dhe një drishkë kur ta fute a i kova që farkatari, thojmë nasi do qoftë, kur ta fute në zjarë e kuqa ta. Para se ti bjen me qikic, a i ka dhe lule. Qatë lunet janë lunet të drishkit. Kur të nise me ira me qikic, a i është një drishki holi bjen në toka ti. Ka thonë, si zjarë që janë zërë hekurit këtë drishkin, ashtu me dinjat pëshiti qëtë për jashta. E ke parë në përmet këti hadisi, se sa je i dashur si ta këtë selë Allahu ti me himre ndagje? E ke pasë Allahu në te, ashtë i pajtuar që ta mundësoj ti me hinat qitet, ku i keqi së nëhise Medinja, e hel të keqi njashtë, si zjarë i drishkun, si zjarë i drishkun e hekurit. Pra ti nuk e ke këtë pun të vogël parasysh, ti tash mas saj fjale të vogël e të madhe, shkon të shpia dhe banë logarinë tënde, e banë logarinë tënde, edhe thu une kjo punë, këtë punën e tash përdashna, përdash këmë sot me logaritë, jo nesër. E tani ti e haron që ato arsijet të mikta, kam e bodarë se me gjallin e nipin e dvejin e kete atë, i haron këto se ato se kanë shti kohën. Kohën kush e ka shti? Shti kohën e ka logaritë me dyrë mbilën mrenda dhomës, edhe ti me i bërë e sapët e tua. Ke qenë, edhe ma i menë qërë do të kishe qenë, me pas njësë për këtë logaritë pak me harët. Unë i rash një shembol para se ta kri dërse në kaluar njave në kaluar. Kur thashtë se këto quna që kanë hapë servisa tash, këto quna që kanë hapë agenci turistike, në revesh, sa janë të punu shumë pas po kalzojnë, po unë i kam hetu se shfar profitit madhë janë të bo. Një bilete gjimës në mujt janë të eshit, ato si janë pak pare. E qertë me ule, e qertë me këta, e qertë me atë njoni, me guma njoni, në Kairo 25 milion banor janë 3 agenci turistike, në Kumanov 20.000 banor 90 agenci turistike.
Ka 20 aeroplana pi fushës tonë me pas fluturun sa haka një kjo punë së dashke mu bo. Po e kam, edhe ketë se kam për qëllim, po transit se, po në i qesin filmin matë bukur, reklamën matë keshë, në formën e reklamën se përdora mesin e dersit këta. Inderuar i gjemot. Tash keni dyqan t'i je i rinë, zi dhe 5 veqarë, zi dhe 2 veqarë, për e përstriti prap javës kalume, që tash lejt 100 markë, ati me një vend dikun. Mas një 3 mujve, 4 mujve leja pa me një vend 100 markë. Këto për 5 vetë bëhet një haqë, kur ti bënjë 30 vetë shkon haqë ti. Kështu banë men. Haroja atë mendimin e ndëgjuar ndështëta prej kësaj kursia apo prej një qetrës, se haqë sa ma vohen ma mirë. Sa ma vohen ma mirë, hoxha ka thonë. E shka tha qetërsen? A i tha se ashtë sa ma vohen ma mirë për shka këse haqë, si ta krish këthen të shpia sigur kur të kalim nona. Prej gjunove dhe krijin një astik edhe shkon më pas një gjuna. Qire sa mire qenë ka regullu me pranë këtë fenë tonë. Me imshun shmajt e njath tanë jetën e me elon haqin më ismrami, si me përdorë si fërë që qeliku që lanë qikat e reja drasat e patosit të shpia, pak pa ndru patosit edhe me shkutin haqin, me këthi prej haqit, me dihar e stak fërullah, edhe me 14 fustona kadife në 100 metre edhe qefinin prej haqit. Qefinin prej haqit, ju ka mik disa plejshve që 14 vetë qefini se me atë qefin bile, hala, ma interesant. E kam edhe të lagëm me uj zemzemi a gje. Se tha hoxha blene edhe lagne. Me uj zemzemi kur të mështjelni, a javlan të në gjunate arave huja. Javlan gjunate ullëve që i kini të ngushtu. Javlan gjunate ajvanve që i kini kulot nërë. Javlan haramë që i kini bo. Javlan në musëzlikin si që këtë ndodhë nga fletë dhe njëherë. Javlan gjibetin sa në shilam me zemzemaj. Kush boni këto hakaretën këtë fesë për edhima thu? Kush e nëzini këtë fesë këtë shumë? Kush e zvogloj këtë islam të madhë këtë shumë? O tha Rasulullah a.s. Ja Fatima që këtë vetë ta o i bia jeme. O i bia Muhammedit. Ja kurra të ajni. Tha o ti bebe, o ti drita e simet mi. Tha kumi natën, që tha falu, tha inna e beki la jugni anki shejëa, tha se baba jot nesër së në të banë asë një dobi. E këtë qartë, se inderuar i tha bjez vetë, që natën fale i badetin, se baba jot nesër tha nuk të vinë gjopë se e ke babë Muhammedin. Ani ti fërkoje që finin që ka ke prupri haqi. Paloja ata se a i ti e të vorri të banë kolaj. Tha ja Fatima. Tha oj pia e me që tha që se baba jëtë së në të banë dobi në esër. Tha Kurani Kerimi. Ki ka hadis. Tha Kurani Kerimi. Kur të njallë një para Allahut. La ansabe bejnahum jaume idhin. Wala jetë sa elun. Tha i kur kush ditën e kiametit i kur ku i sash. Kështu tha Allahut Kurani Kerimi. Kur kush ditën e kiametit i kur kuj nuk ka. Tha pra, kur kush ditën e kiametit së në thot, o Zot, pash Muhammedin, o Zot, pash nanën që kisha emnin Aisha e Muhammed e ka pas gruën, o Zot, pash atë qefinin që e pruna prej haqit, nuk vinë konsiderim fare, nuk konsideron këtë gjona, islami është ndryshe gjëmatin dërshëm. Islami jona ndryshe, e qëka është pra, është besim edhe punë, ashtë i qartë edhe i shkurt, ashtë besim edhe vepër, ashtë krirje e obligimeve, ashtë ndalim, lënje e ndalimeve të Allahut mas shpine. Kja ashtë islamion. Ashtë islamion i futur në dipun, gjithsejt, banë edhe mos e banë. Në këto dipun flanë islami, vepro edhe mos vepro. Ate që e thash pak ma para, para një orës në konak, ashtë a islamion. Kejt halalët që ka i ka bo Allahu Gjelle Gjelalu halal. Si të mujsh me imri bani po se nimrin. Gjithë haramët lej se e kejtë mundur. Nëse ju ka përzi ja fësjaroj me edhe me disa fjalë më të gjona pak. Haramët janë pak për atë e kejtë mundur me ilan kejtë. Se janë pak, janë ngishta. Zinoja është haram martesa halal. Pa puna është haram, po puna është halal. Vjedhe është haram, po puna është halal. Mishi derit është haram, po 1 milion loj hajvan që janë halal. Alkoholi është haram, po 100 milion lëngje që janë halal.
me i lanë, se mundësh me i lanë, se janë pak a halalët edhe me dasht mend me të lanë se një banë kejt. Se një banë kejt halalët se një banë më utrenu. A është kejt oksigenin në hapsini cili është 20% 80% halal, po a më në thithë ti kejt ata? Pse është halal të thithë i kejt unë, a më në banë? Jo, se në banë ata kejt. Kejt ujë në dunjo është halal me pi, a më në piti kejt ujë në dunjo? A i kejt halal, ku të pishk, ama kejt ti së në pi. Pra kejt halalin ti së në praktikon. Unë po të baj me dije qish tash, kejt halalin së në praktikon. Se aja është shumë, për qa së në praktikon. Ashtë shumë, ama një hati i kejt kinxat të dunjohat. Ama një hati i kejt shpens të dunjohat me i vrasë janë halal, së në banë këta. Ama një hanë kejt peshkit të ndeti që ka së në banë, halal janë për së në banë. Halal e ashtë shumë, a harami a pak, e ke obligim me lonë sa ashtë pak. Sa fjalën këtë botë janë halal me i folë, se një folë këtë, harame me bogi betë, një mëse banë, harame me përgoju qetërin mëse banë, harame me usha, o ma stakë fërullah, subhanallah, la ilallah, la ilallah, Allahu më salli ala Muhammed, Kurani i Kerimit 17 e kusurmi fjalë, loj, loj fjale ka të bukur, si e i obligu me bo, po je obligu me qenë ta, je obligu me praktikua ta. Mu përket, po këtheha me përfamë, në këtë ders modest në lidhe me temën më të bukur për ibadeteve më të mëdha të haxhit, keni kujdes për llogaritë juaja edhe të punëve të juaja ku jeni, se haxhin mundeni me bë kur jeni të ri. Ikni pe asaj. Ikni pe asaj se kishte një hadis. Çaj hadisi që thotë kthen për i haxhit, sikur kur të kalen nona jote në këtë letrën teme ai shkruan këtu. E kam para veti. Thotë men haxha falam yarfus ولم يفسق رجع من حجه كيوم ولدته امه اي شي شكون حج edhe sfol fjal liga nuk kanë shi pa kuptim edhe as i arsyeshëm kthan prej haxhit sikur kur e ka lind nona. Po ama pyetja jona është kjo, kush është ai? Kjo është pyetja jona. Ai që e ban këta është këtu, e kush është ai? Pro kjo është pyetja jona sot. Ai është edimna më së pari me atë modhe shtypit. Në armaj spari atë modhe qëtipi duhet, e pastaj është aji cili i vuni veshin edhe mendën fjallës a Allahut prej filimit, edhe ndjeki rrugën e Allahut Gjelle Gjelalu me devëshmëri, edhe arriti të peni i lonsirave, të fundi i penit të lonsirave, edhe i tha Allahut Gjelle Gjelalu hu o Zot, ti ke thonë Kurani Kerim, wa kala rabbukum u duuni es të gjiblekum, thuni pranona, thuni pranona o Zot, ke thonë se ju pranoj. Unë ka marrë në epicendrën, në pikën qendri fugale të vendit të pranimit i cili e kohemi në Arafat, edhe këtu i kam vu kombë tash. Unë po prasë se jam në nëhien e vijës ma vertikale për ngritjen e lutjeve të mija të pranimit që po i bajt dërit e ti, e ti ke premtu o Zot se ke thonë Kurani Kerim, unë të pranoj, po të lutem pranom tash. A e i vetë dishëm shti më në fund që ka kam thonë? Unë kam bindjet se gjithë jo. Unë bindjet i kam se gjithë jo. Fave dishka me dovija, me dhe qendra, së ne murëm vesh. E po për e thjeshtojnë për me morë vesh, pro. Me konë se materialisht. E spjegonë Allahu Gjelle Gjelalu këta materialisht. Edha i thotë kështu, pro. Prej qilës shtatë. Deri në mesin e xhamisë Lupçanit kam lishu një litar nëse doni me u kap për te. Edhe atë litar materiale kam, litar që kam ujtësh me e kap me dorë. Edhe e kam lonë 2 metrë mbi tokë, 3 metrë mbi tokë. Cili prej ju e venë hi, mërë atë litarën edhe më lutë të ashtë i pranumë. Që shtia e ketë qartë që ka më folim? Shtia qartë e ke mo. E pra në Arafat, Arafatin këtë dunjo ashtë hia e Allahut me e bukur, e vumë në tokë në litarin e pranimit që ke mundësi me u kapë, edhe lutjet e tua me ishlu për pjetë në vendin ma të përshtatëshëm për pranim, edhe ti ta ka rritë Allahut atë, ta dha të mundu, ta bonit mundur atë, që ta shka buben. Për e zavendëson me nejen tënde, të një shporeti cili kalët me drut njoma, sa shgati dhe drut me t'i gjikë, rëtha ti po më lutësh Allahut me ta falë, a i ke plëcu kushtet me shku bashk atje ku s'ka dyshim se pranot, e tash si ta vajsh këta, shkojsh në rat litarë a gje, ti plëcësh të kushtet këthesh preja që
si të kalut, si të kalin nona. Mu ashtu, bashkë janë shë vërtit, si të kalin nona. E pa mundësh me shku e me këti jo si të kalin nona, pra. Kjo anë a kundër të onën qëtër, që shjo? Ja, për shembu. E morim një thesë që mente, plot, 50 kg, edhe eshtim bagasht të autobusit. Në thesën e ti shkruun shar, usje malë, qështu shkruun. Usje. Edhe e qojmë në Arafat edhe e bim këtu. Kje ka shku edhe ka ardhë që që ka linë fabrikat së usjës. Në të vërtet, ama emlin e ka thes. Që shka shku që ashtu ka ardhë, ama thes. E vetëm njeriu, i cili i ka lënë në haqë, i badet të, në për haqin, i badet të cilit, pos qera dhe Allahu i tha, i badet edukativ. Haqja është i badet pos qera dhe edukativ. A i edukon njeriu. Ndoshta është për njerëzit pikë pa prekshme, jo kollaj me prek. Vetëm unë kur ti sjellin shembujt, mendoj se e bëjmë çdo gjë qartë inshallahu teala. Si mundet me qenë haxhi ibadet edukativ, me eduku njeriu? Na këta e kemi për këta s'ka filozofi. Këta e kemi në praktikë të përditshme. Njeriu kur shkon në haxh, e keni vënë ose kur të vjen, bëhet më i mëshëm pak. Thjesht po e tham. Bëhet pak manusjare. Thotaj, me bo këtë punë shti që e kam bo dhe njarë për para, më thëjnë qertë, ka dole me ti marej. Edhe si a falin, për një mes si a falin, i thëjnë, ka dole me marej, për të si e për para, haqjia. Le që i këti i thëjnë haqjia, për i thëjnë gjallit këti me gabu, ka dole me ti e gjalli haqjies. Ti babën e ki haqji. Apo edukoj ka haqji. Haqji pra veç asaj që i kanë qenë ka i badet, qenë ka dhe medrese. Qenë ka dhe shkollë pra, qenë ka dhe medrese, se s'tka hi e mo mas haqjit me qenë që shke qenë. E nëse arri që haqjit bërë për ti medrese, ke tregu me vepër se e ke praktiku që shdonë zoti. Ke tregu me vepër se e ke praktiku Allahu Gjelle Gjelalu që shka thonë. E dhe ashe regullë, tha Allahu Gjelle Gjelalu në Kurani Kerim, e vërtetojmë me Kuran se haqja ashe medrese, tha al-haqju, ashhurun ma'lumat faman farada fihin al-hajja fa ne kto muj ku i bot haxhi farz fala rafatha edhe sfol fjal jo edukative domethon haxhi po edukojka nuk fol fjal jo edukative nuk fol fjal te amoralshme walam yafsuk edhe nuk fol fjal qi per direkt apo indirekt e nxerrin nga feja walam yarfud walam yafsuk ولا جدال ومن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال اذا الحج لو كانش ديالكتيك ديالكتيك دمهون اون edhe ti jemi ka për një temë edhe un po ti jo s'dim çosme çka është dialektika në pika shumë të shkurtra shkojnë haxhit në an haxha dhe un bleva një kadife ti ku e bleva un e bleva 40 rial jo un e 45 po ti zoti kur ta ka preti e menja këtë ditë si ta nisin për ato 5 real një mazdar kënë dhom ham dikutia malbora edhe 20 qaja dikutia dhalt edhe një 50 gibet edhe dialektik tha Allahu Gjelle Gjelalu tha wala gjidale fil haqj tha nëse këto nuk i praktikon nëse këto gjona i len mbas shpinë mrapa dërsa të kri haqjin këthen prej haqjit taze këthen prej haqjit i freskë taze. Ndo këtë një lafe kam kalzu njerëzve tonë që ka bojnë haqa, një për e kalze prapë. Njerëzve tonë folin në qabë e shkinisht. A dini pse e bojnë këta, pse Arab zdi në Shqip. Atë s'kanë faj. Arab i zdi në Shqip. Tha, o gjë tha, nalu kalzom, nalu që tu të stilona, tha se kemi ranë halë. Qka kemi? Tha, vete këtë sash, kjo ka difja se mo me gjisht a shku në poshtë. Tha, shabë e këtë, tha, 90 real, tha kalzoju. 90 real. Tha, shabaji, 90 real, po thot, thuj në moshe. Ka që ja tha, thuj në moshe. E shkatë, s'ki shfaj se aja ropis dike shqip. Kështu pra, inderuar, o vlavi jam i dashur, ma i vogli hoqë prej hoxalarve që kejnë rëthinë, a shogja jotë që ta spjegon islamin ma i vogli a ke ullthu me ta në haqë dhe një herë po a ke pa se hoxja jotë e merë një qonë për një këmish me veti edhe ta një jetën kur gjonë zbandur hiq ta një jetën kur gjonë zbandur po i shkreti po e ka vështirë se haqjit po i thoi në raport
ti o gjoski kur gjo as pëmi merë që do të diku fera me mi ka përcija. Se ti s'ke kur gjo me veti, mirë ti aspe, di se une dishna me pas diqka. Po une sishna gje ku duhet me arë diku fera, as dven marra. Ti o gjoski kur gjo qitmi që do të diku fera pacarin. E pse si e bo hazër ti haqit tanë carinën me apaguit. Me morë haqin mi thonë, mere këtë haqin jam, sa ka carinën. Me apaguit, banë hazër, ik prej këtive punve se këto, si janë të lidhëna me haqin. Këto s'ka, shka ke me qiqë ti pijamije kur dilësh pi këtu. Shka ke për në carinë kur dilësh për në dogonë pi këtu kur dilësh që shti pijumos. Ska më kur gjonë, nuk shtu ashe dhe haqin. Nuk shtu ashe dhe haqin. O i nderuar, ju du të shkonin haqin, ju keni qenë haqin. Të shpit, janë madhe i në Tajvan. Apo thuti, po thoi në gjindë të tonë haqin, një sepata be se mu dashin. Po ati Arapit benin dhjem, e, ka dole tash. Qito janë ato parët as ban me ilon dikun. Qito janë ato. 350 partispi, 400 unoza, 50 sejade, 90 metre kadife, 200 kile kon. Tha ja more kon, haq, unë ndëgjohë me vesh, jo të transmitim. Tha ja more kon, tha mora pa s'kish pas, tha. Po sa more, tha 200 kile, mora s'kish pas, ma. Tha gjojmë dikun. Do me thonë se hala. Gjojmë dikun. Oj ndëruar, që të janë ato parët a gjithë dikun që ka du të mi që. Jo ato parët që ka ta plëtsojnë mundësien ti me shku farzin me bo. Par ato zbanë me diskutu. Se ato pëtrimi markë që të qojnë ti në qabë dhe ke farzin që ashin me kri. Ato janë tekbiri namazit. A banë namazit me jahek tekbirin. Në thonë oja, zbanë me ismin rejta i sfitës. Po thojmë Allah akber, pishlojmë dur të poshtë. Tore e qetri thotë oja, zbanë më smugër muca, po përrim në kom. Njoni thotë oja, zbanë ratave, pirata, poshtrimi. Njoni thotë oja, zbanë heqa. Këto punë nuk shkojnë kështu. E këto janë ato. Shqo, a i trektari i Mekës që shetë kone të spije unoza, kejt janë madhejnë Shina, janë madhejnë Tajvan, madhejnë Korea, këto janë kejt madhejnë Japan. Asë njësa madhejnë musliman, asë njësa. Asë njësa. E di në kontën e kuj, e di ku punimon, ti punimon në Kinë. Ti punimon në Japoni, cili poprit, sësën s'ki ashtë. I cili poprit edhe kejt bota poprit që të sosën ato shkaskijatën t'i bojnë kejt qefët se i ka rëzak t'i njonit me dek. Hajde ju shka kini mu knoqë sës në darsmën se po dojnë me mit filonin. O ti pak dë pare me kagje dhe bosh ti i menqër, bosh filozof, a ban me ta bo një pytje? Që të racët, që të bërloqët vetë që i ki pra më mu bo të indershëm, mu bojnë sinqert me folët vërtetën e unë me dvet që të rrëqët që të bërloqët vetë që i paguit e 600 markë carin a i ke pa mo të shpia a i ke pa ku janë mo unë po të regoj musullon asë për ti pa bile si dush bile me dit ku i ke muj me të kalzu pi këto ku janë shtisit mujsh me dit kuj koreanve japonezve kinezve ja e di shka të bajsh njëherë për gjithë mund më shumë e men shkon haqë banë një jetë me shku paguje biletën hip në aeroplan zhdrim në tokat e shejta banë e kushtin e haqit tek nena kur të vish futi dorën e gjatë në gjatë zotni meri një partë të spi shka të dush banë me to edhe këthev të shpia vetëm durd në gjepa durd në gjepa asë një gjatë e për ato dinar që i keti ka nevoj majtë spari para gjithve shtëpia jote për to ka nevoj shtëpia jote për to unë për e harrej kejtë qërat ato parët që pja jep të ative korean vegje ato shtëpia jote ka nevoj për to ti sje mirë të shpia ti jetë u shku 200 km nërë ka varfëria me dit ti mirë sa jetë tash i varfur me dit ti mirë tash sa je i varfur ti varësh me dit tash sa je i varfur varësh kejtë edhe janis me studiu dhe mjeri unë a të kalzoj sa je i varfër? Ti je aq i varfër sa që gjemë të tu i kej kanë 100 kg, 3, 4, 5 pas zgjidhje ekonomike. Me të pitë shka është zgjidhje ekonomike e gjemë vetu që tive që i kej 5 a 6, ti s'ke përgjigje, aq je i varfër. Po ti je i mësum për të kalamujt. Je i mësum ti në mantia. Edhe je i mësum kërdëlak edhe me ndonë ti se kjo bëjt kërdëlak shkon
kjo botë se kjo botë se ka kështu, kjo botë do ndryshe. Lapsi më i bukur, lapsi më i bukur për këtë dinë që i shkruajti, i cili laps ka. Lapsi më i shenjt në të cilin Allah u boni be, edhe thanun, wal kalam, wa ma yasturun, po baj betha në lapsin edhe fletën që i shkruajnë, a i dhia në te. Në këtë botë për këtu, lapsi më i shenjt ka i që i shkruajti për ekonominë islame. Lapsi ma i shenjt ka i që shkrujti për muslimanët ekonomikisht fort. A i laps shkrujti hadisin e Muhammad Mustafa që thanët e Allahumme inni as'alu këtë tuka o zët pët luti dhe vëqëmëri o lhuda o dhe rëfimin të regoma ma rëfen u dhe një rabbel alemin tha o lhuda o l'afaf edhe ndërgjegje të pasër edhe shumë pasuni. Kështu tha o lgina tha edhe shumë pasuni. I ngrejt i durët i nderuar i tha, o zot, shumë pasuni. Po du me mbati muet të pasër, të pasër edhe të pasur. E di se jam i vetë dishëm une për këto gjona. Nga përvoja që kemi, jam shumë i vetë dishëm se mas këtive fjalve gjëmation, kur ti ndëgjoni vinë shumë tamla. Shumë tamla dhe thojnë, qështu është kjo punë një me? Ama atje kur qkojen, atje kur qkojen, atje pak rinqabe, pak në hotel, 22 orë në sokak, se tutët se pukuritët. Kur ta bojë e menë këtë biset që e kam dëgju në gjami këtu, e kur ti shofe flo, shok të vetë atje, e sënë ri parë në hotel, baj e berë e palo. Baj e berë e palo. Tone troket hoxha ndirë. Troket hoxha të dera. Thot o i nderuar. Gjami po marojmë. Gjami po marojmë. Po të be me i dhonë 3.000 mark. 300 shpi, 900.000 mark e kemi gudit gjamiën. Thot a i shka ka gudit gjamiën a i në t'i jape. Se mu e velasë së më kanë vetë kër e kanë gudit. A da është këta me shku me vetë kër ta guditin gjamiën. A dash me shku me i vetë edhe fmit kur ta goditin gjamiën. Populli i cilin dëgjoj këto fjalë që spjegum na edhe i futin e aplikim, hoxha e ative pa i pyt fare e blejti fabrikën e këll tamlit në këll mund qendrën e këllit fabrikën e tamlit. A i nuk i nali gjematin e vetë me i pyt fare sa do t'a blejmë as do t'a blejmë, po e boni pazar fabrikën e tamlit në qendrën e qytetit këll, në qytetin romantik në Gjermani, të cilët 80 milion i thojnë Traumstadt, qyteti i andrave. Pleqët nuk e din shka të me thonë rinia me i thonë një qytet qyteti i andrave, se se din ku sinojnë ato me emnin qyteti i andrave. E blejti fabrikën e tomlit 3 milion mark. E i tha ai përfaqësuesi i palës, tha përsa komi këthani këto, edhe pritke që ti thot ki mrenda 3 viteve, dhe ta paguim. A i hoxha i tha, nësër prama e jam mirë një parët. Në namazin e akshomit të nësërmen, arë Gjermoni Turqit ja kishin të bu 3 milion mark në tavolin. E në atë gjami, pra, si të dush me dit, ajo shka kana, në atë gjami, mas 7 ditve ishte bajrami i Ramazanit, i falen bajramin 37.500 gjemot. 37.500 gjemot e falen bajramin. Kjo është ajo gjami, pra. A gudzoni hoxha jot me bledi shka për gjamiën, nuk ola gjamiës pa të pyt? Jo, jo, s'gudzoni, jo. Unë e di që s'gudzoni. A e di pse s'gudzoni, bile? Se duhet me shku shpi për shpi me i vetë. Kur të sosë e linsant mi avnis banderave telefonit, tërë mi avnis banderave delekovodit, tërë mi avnis banderave të rrimës, mi avnis meren mu i pyt kejt, si të bojnë muafaka, si të thëjnë kejt pa të harebot, po. E për një pazar, sa i malë, pra, për një pazar të cilin në për vendet e shëndosha, e merë një gjallë për sipër, për një qasi pazarë, e merë një gjallë për sipër, një zanat li, i cili ka duqan e merë për sipër, për qash një pazarë, gjemoti jam i ndershëm, me këta kejtës për du me thonë asgjo, për du me thonë se ne jemi vonë, për du me thonë se ne jemi në gjumë, në halas për edhim se në haqë duhet me shku, e me banë me ardur në gjepa është më mirë, që ato të holat këtu ashtë veni me ilonë, që ato të spite se gjadët e këto e këto,
edhe një rast për javë të regoj edhe une se kam adet ma sezonit me kalzu dërës, se të une një saat për para du të marrë me ngu dërës, jo ma sezonit. Gjimësat e se gjadëve shkati binit e shpia, si duni mirëm një të shpia javë kontrolloj unë. Gjimësat e se gjadëve shkaj keni të shpia, rathe për qarkë bajrakin jahudive kanë. Gjimësat e se gjadëve shkaj keni të shpia, rathe për qarkë flamurin gjashkandësht jahudive kanë. Për shkak sa është prodhimi ative. Po trektari i Sodom jo musliman, sa të interesu fara ajo punë se e di që shka të vene ajo haqjia pi Tirane edhe pi Prishtine e pi Shkupin haqj. Ku e din ajo fare se kjo, shka është kejt mrena? Ku e din ajo vlavi jam 15 real, 20 real, blen tazën se gjade se hoqës ka me jadon, njo e dije. Gjimësat e se gjadeve muslimanët falen, ndajrak të jahudive nëjnë balin. Atja është yli mrena, edhe është mbi 16 herë, mbi 17 herë e vizatum. Këta muslimanët nuk dojnë me një pjohonë. Këta muslimanët nuk dojnë me një fare për këta. Ato prape praktikojnë këta. Qëtu sa gabojnë, gabojnë edhe në qerat, o zëtë, banat mundur, që na ta kri misionin tonë, sa ma të qartë dhe sa ma të thjesht për ka spjegimi. Ai Voltaire, një filozof francez, nëse nuk gabojnë, tha, nëse mendon, nëse don, me ngrit një popull, mësë e me mendu drejt. O zëtë, banajt mundur që na ta mësojmë popullin tonë me mendu drejt. Banajt mundur që na të filojmë me mendu drejt, nëse filojmë me mendu drejt, një punë shumë të madhe e kemi kri. O zëtë, namazin e gjumaz, banajt kabur. Tash po del vera, edhe rinia jo në Allah jo në do të del me i kri obligimet e veta, në arët e veta. Ti jem bita, edhe mbi bereqetet e ative, bane verë bereqeti, ja Rabbel Alemin. Edhe bane verë marveshje, o zëtë. Bane verë sabri edhe bane verë durimi, edhe bane verë bereqeti, edhe bane verë korje e sukseseve të problemeve, ja Rabbel Alemin. Nëse ai sukses don uj, uj, nëse ai sukses don dil, dil, nëse ai sukses don vap, vap, ja Rabbel Alemin, s'kemi kundër fare, nëse ai sukses don përvelje, përvelje, ja Rabbel Alemin, s'kemi kundër fare, nëse ai sukses don që na, gjepit ton që janë zirë me ostarin për jashta, për ti e nëzirëmi me gjithë ostarë, bile, ja Rabbel Alemin. Nas kemi kundër fare, ne jemi robë të tu, në ndil jemi tut, edhe në shi jemi tut, në ftoft jemi tut, në zjarë jemi tut, në gjitha sferat, në gjitha klimat jemi tut, pop kemi dëshiren që ti të na pranojsh neve si tut, me kash pranë nesër, na takomi nesër në javë, inshallah, sëmë të një javë, dërsin të ndashëm, lillahi l-fatiha.